Horoskopi ditor 20 janar 2024. Parashikimi i yjeve. Shenja e parë. Dashi. Dëshira për respekt dhe për njohje ju bën që të shkoni larg. Pranimi i një më shumë ngarkese e cila mund të jetë në perspektivën tuaj profesionale ka për t'ju bërë më të dembelosur në punët dhe arritjet tuaja. Si rezultat duhet të keni akoma dhe më shumë pushime. Demi, zjerimi i horizonteve tuaja do të jetë kënaqësi. Ju jeni të lodhur duke ulur në një pozicion tradicional. Nëse keni një shans për të hyrë në një industri të fundit, duhet ta kapni atë. Do të ketë shumë udhëtime të përfshira në këtë punë dhe të paguash për të parë botën do të jetë puna juaj e ëndrave. Shenja zodiakale e binjakëve. Do të merrni një trashëgimi. Përdorini këto para për të çuar më tej qëllimet tuaja të karrierës. Kjo është një kohë e mrekullueshme për të filluar biznesin tuaj apo dhe për të marrë trajnime të avancuara. Mos keni frikë të bëni një punë që ka lidhje me artin. Ka krahu tjetër, duhet të jetë një punë jo krijuese e cila në fakt do jetë e çuditshme. Gaforrja, një marrëdhënie e pasionuar nxjerr në pamë më të mirën për ju. Kur jemi një partner të vëmendshëm, problemet e vogla zhduken në ajër. Do të gjeni zgjidhje duke parë shumë botë kreative ndaj sfidave serioze që ju kanë dëmtuar për muaj të tërë. Grumbullimi i parave do të jetë diçka e mundshme e bukur. Luani, nisja e një partneriteti romantik ose biznesi do të jetë e mirë për ju, parashikohet për këtë ditë dhe në fakt do ju shoqëroj përgjatë gjithë muajit. Në fakt do të jeni me një person që e pëlqeni në bord të fryrë, që do thotë do të jeni të përshtatshëm për të dyja marrëdhënie dhe profesionale dhe të biznesit, por dhe sentimentale. Nëse tashmë keni një person të tillë në jetën tuaj, shfrytëzojeni këtë mundësi për të patur komunikim dhe objektivat realizuara. Virgjëresha, nuk do të keni vështirësi të gjeni një punë të mirë, kjo për shkak se ju rezatoni besim dhe vitalitet. Aplikoni për punë në një kompani e cila është e njohur për trajtimin e punojësve të saj, dhe të cilat kontributet tuaja janë mbështetëse kur do të ndiheni të vlerësuar në këtë kompani të caktuar, por mos u bëni të shpejtë dhe refuzoni një ofertë sepse pagesa është mesatare, meritoni më shumë. Peshorja, kreativiteti dhe krijimtaria juaj po rrjedh lirshëm. Nëse po kërkoni një hobi të ri, mendoni përsëri për diçka që ju ka hipnotizuar që fëmi. Bërja e pikturave me vajra apo dhe qepja e rrobave janë ndër mundësitë e duhura. Në vend që t'i thuash vetes që jeni shumë i zënë, regjistroni për një kurs të avancuar. Një mësues do të zbulojë se keni disa talente të fshehura. Akrepi. Për ju të dashur akrep, thuhet se hidheni në energjinë tuaj në bërjen e shtëpisë tërheqëse dhe tepër të rehatshme. Një afër mbujar do ju japi shumë para për mobilimin e ri dhe për veprat e artit. Përndryshe, ju mund të trashëgoni një pjesë të mrekullueshme nga një antar i familjes. Të qenurit e rrethuar nga bukuria do të sjellë më të mirën për ju. Gjithashtu do të tundoj të kaloni më shumë kohë në shtëpi. Shigjetari. Një udhëtim i shkurtër për kënaqësi do të jetë shumë i kënaqshëm dhe ju keni punuar tepër fort. Shijojeni frytet e punës duke vizituar një qytet të afërt dhe një vend pushim. Qëndrimi në një vend të tillë nuk do ta rëndojë as pak buxhetin tuaj. Ju mund të zhvilloni një dashuri të fortë për destinacionin tuaj. Zhvendosja aty do të jetë një mundësi e përveçantë dhe shumë e rëndësishme që të vlerësoni veten. Vjojmë në këtë moment me bricjapin. Marrja e disa parave për ju është shumë e rëndësishme. Në vend që të shpenzoni çdo qindark, në momentin që vjen fitojeni zakonin e vendjes të një pjese të të ardhurave në llogarinë të kursimit tuaj, në cilën në fakt do të jetë si sistem i ndërtimit të një baze të vogël për të ardhmen. Mësoni se si ti investoni atë dhe kjo është kritike për shëndetin tuaj financiar. Nga krahu tjetër, nëse nuk jeni të sigurt se ku të filloni, regjistroni në një kurs menaxhimi personal. Do të mësoni energjitë e reja profesionale për avancimin tuaj. Ujori, ju jeni shumë të vetëdijshëm, shfrytëzojeni këtë mundësi për të bërë ndryshime në jetën tuaj personale. Nëse keni një qasje që nuk po funksionon, duhet të përshtatni të menduarin tuaj. Miratoni një qëndrim pozitiv dhe qëndroni mirënjohës për atë që keni. Supozohet se do të keni ndryshime të caktuara dhe gjithçka do të funksionojë në vendin e saj si një klauzol i lirë. Peshqit. Një aktivitet i grupit do t'ju japi më shumë kënaqësi dhe në fakt do të gëzoni ide kreative që vlerësojnë të menduarin tuaj vizionar. Nëse keni qenë në kërkim të dashurisë, do ta gjeni atë me një person dhe do të admironi ambicien e tyre.